Pisa e dytë edhe pak mirë kuptim për tifozët për ato gole që kanë ndodhur në kampionat, se Vokri nuk është nga ata miq që na vjen shpesh. Vokri nuk e qen pjesë e strukturave të Federatës së Kosovës. Pa pritur jeni jashtë këtyre strukturave. Na shpjegoni pak këtë. Faktikisht kam qenë jo zyrtarisht, domethënë para vdekjes Fadil Vokrit këto 4 vitet fundit në vazhdimsi me të në për takime, në për procese të ndryshme. Por sot i kemi dhënë udhë për disa arsye mos pajtime që ndodhin gjatë jetës, por prap jam me zemër mas kombëtarës Kosovës. Por na ai të futemi pak më shumë se ne këte nga zona e jugut jemi qikë shumë dollave. Jo, qarë ndollë, qarë halësh? Thjesht, mos pajtime... Bot kuptim, koncept, po, është koncept, mënyrë organizim? Mos pajtime konceptuale. A pra, ndollë ka dhe në Kosovë gjëra si këto, Silvanati? Ndollë në gjithë kondollë. A shëve të në të ardhmen në futbolin e Kosovës, për dënë edhe ndimën tënde aty në i farforma? Për momentin, jam i fokusuar nga familja, sepse kemi pas një rast kozjatë rondë. Por besoj që në të ardhmen shumë shpejt do të rikyqim në futbolin. Nuk e di akoma në cilin nivel, në cilin drejtim, por do të me reflektu. Në Shqipëri apo në Kosovë? Nëse vinë oferta nga Shqipëria, pse jo. Interesante. Sërmati, kështë që për të thënë? Dhe thoja që futboli nuk është vënd ideal për trashëgimira, që ka qënë shumë i madhë Fadil Vokri dhe djali do të ishte pa tjetër i madhë. A i e mbajti afer djalin për ta futu në kulturën e futbolit, për qënë afer njëri i futbolit, për managjim. Dhe thoja që... Kështë e korifort i Gramozit? Më shumë mund kritikë, po të ishte gjallë Fadili, më shumë mund kritikoj Fadili për këtë punë, se sa kyqeri në basa Gimi, sepse a i kështë një detyrë morale që djali sa do që mund të kemë, më thotë që kanë në mos pajtime konceptuale. Po në ku ta gjemë atë, bota këshu ka hecur në futbol për para, në zyrë, po nukur për plasë mendimi, jo si këneve, që flakërin ka të kartonat, po se për plasë mendime nuk dëshon loja. Tra njërët përbalën me njëri tjetërin, se cili ka të eurin e vetë, futbolistët përplasën me njëri tjetërin. Pse në përzyra o dashka, gjitha i srevilizm e madhë. Pastaj, ky është djali biologjik i Fadil Vokrit. Po kanë sa djemë të tjerë presidentet që i majnë nga veta, që i bëjnë më kejse djemë biologjik, i qojnë ku duash në e fan FIFA gjëra, por ata janë të rëzikshëm, sepse janë pjellat e një njëriu. Kurse ky shikohet, do më thonë si djali Fadil Vokrit shikohet si rëzik. Kurse atë që rritë me durët e tuja manush, e ke parasysh si për qa për them për kjo kategori, ata gjithë do jenë kundra futbolit, por nuk janë kundra padronit. Po e mini që do li rebel, se ishte kja jo... Nuk e ti se ka lojnë dojnë kategori rebelish, nuk e ti këtë cila kategori e fut. Cinemati është për mos të humbur, i pa vdekshëm. Kronika e kategori superiore, golla dhe gjëra tjera interesantë, ndjeki. Partizani avancon edhe pa luetur. Java 29 është përsëri një hap i sigurt i skuadrës së Gegës që duke marrë 3 pikët me Kamzën në tavolinë, shton diferencën me Kuksin. Veriorët pësojnë një zhgënjim të madh ndaj flamurtarit, duke u mundur 2-1 në një takim ku portieri Koliçi i flamurtarit u bë lojtari më i mirë me ndërhyrjet e tij, dhe sidomos në pjesën e parë. Por kur nuk shënon e pson, dhe këtë radh një njohje jo shumë e vjetër e Partizanit, Xhevair Sukaj, ndeshkoi Kuksin duke shënuar golin e 4-të në 5 ndeshjet e fundit. Kush mendon të se karriera e ti ka mbaruar gabon, sepse në një kampionat ku shënuesi më i mirë ka 10 gola, duket qartë se lojtarë si Sukaj nuk dalin jashtë mode. Në pjesën e dytë mbrojtja e Kuksit bën sërish harakiri dhe pson të dytin nga Musta. Goli Reginaldos nuk ndikon në fitoren e flamurtarit, e treta radhazi, që katapulton skuadrën vlonjate në vendin e tretë, me vetëm një pik larg të dytit. 12 pik diferencë që ka Partizani më shumë se ndjekësit, e bëjnë që në 7 javët e mbetura, 3 fitore të mjaftojnë, por ndoshta dhe më pak, duke parë ecurinë e skuadrave që ndjekin. Zhgënjen përsëri Teuta që mundet nga Tirana në Durrës 3-1, duke regjistruar humbjen e 4 radhazi. Tashmë skuadra e shkëmbit rrëshqet në vendin e 5 në renditjen e kampionatit. I vetmi lajm i mirë për ta është se javën tjetër i ka të sigurta 3 pikët, si rjedhoi ndeshjes në tavolinë me Kamzën. Por fitore është oksigjen për Tiranën që krijon një diferencë prej 6 pikësh me Kastriotin që ndjek nga pas. Mund të quhet një javë shumë e rëndësishme për Bardhë Blut që luanin Pangon dhe Grecën. Dhe përsëri, u shfaqe në formë me Hasanin dhe Oduamadin, autori golit parë. Kthehet të fitoj bindshëm Skënderbeu 4-0 kundër Kastriotit, në një ndeshje që gjithsesi nuk është pasqyra reale rezultati. Deri 15 minuta para fundit, Kastrioti ishte në lojë duke u mundur vetëm 1-0, më pas erdhën 3 golet e rrëzimit. Javë e rëndësishme për Skënderbeun me syt nga Kasi në Lozan, ku pritet dhe vendimi për të ardhmen e klubit. Mundet sërish Laçi që në Gjirokastër i dorëzohet vendasve më kërkues,
luftëtari ka gjetur një thesar me emrin Dunga, që vazhdon të shënoj javë pas jave për të ndihmuar skuadrën të siguroj qëndrimin në kategorinë superiore. Javë klarifikuse, tani mos thoj Selemati dhe Rediubi që Partizani akoma duhet... Mos më thoni. Jo, nuk më qeu e fjalia në Albanit që tha Partizani dhe kur nuk luan fiton. Kam gjithë të javë që marrën 3 pikësha tjere, s'kemi thënë gjë, për Partizani, thotë, nuk dhe t'i dhe fitonë. Dele, ti mos dhimu nga Tirana. Dele, ti mos dhimu nga Tirana, ti me për Tirana. Në fakt, nuk është se, nuk i ke fjellia, po Toni me cilën e tha, ishe një qikë shqetsus. E ka korrigju me intervjisën e Olsi Ramës, të ndjekin, sepse është me përtet me patos, të ndjekin. Pra është i puna asaj nuk urojë ditin një para se të vit dita, kështu që edhe ne e dim që kemi normalisht 7 javë tjera, janë akoma 21 pikë, është akoma goxha punë. Edhe e rëndësishme është ajo që më pëlqeu një deklaratë një trajneri që tha ekipi, klubi kërkon rezultate, nuk kërkoi gjithmonë 3 pikë. Për Partizanin e rëndësishme është të performojë në çdo ndeshje, të japë maksimumin edhe mundësisht të arrijë objektivin sa më shpejt dhe mundur. Keni menduar se si mund të jetë festa, çfarë rregulli pritje, keni bërë ndonjë përgatitje? Jo, asnjë lloj përgatitje. Patëm një bisedë me zotin Gjici, ju uroj për titullin, Vicenzo është edhe rivali më i afërt. Jo, zoti Gjici tha që kampionati nuk ka mbaruar. Unë i thash, ke kujdes vendin e dytë. Selemati, lutem. Redi, ndoqëm edhe pronësimin e Olsi Ramës. Partizani ka fituar kampionatin me kohë, jo këtë javë. Por e ka fituar sepse ka bërë më pak gabime se tjerët dhe skuadrat e tjera nuk kanë as, po themi, as stofin, as vazhdimsin, as një komponente që ta vënë vështirësi Partizanin. E vërtet. Jemi të gjithë dëshmitarë që nuk është po bëhet në një kampionat, po themi, me një rivalitet shumë të madh, përveç rivalitetit, po themi, pak fiktiv të këtyre skuadrave që do bien ose të një vendi në Europë, të cili më shumë është rivaliteti i pikëve ose i pozicioneve se sa rivalitet teknik i skuadrave brenda. Unë mendoj që Partizani ka fituar një kampionat normal në cilën ishte skuadra që bëri më pak gabime se tjerët. Tregoi një farë soliditeti sepse po ti është thënë analizë, po themi luajti këtë javë. Është kalendari, ri dashojmë të shkëlqejmë, do të thoni duhet që të fitojë 3 ndeshje po të marrin parasysh sikur kusht do të fitojë gjithë. Mos hyj fare në llogaritë. Unë mendoj që kampionati është i mbyllur pavarësisht asaj skarmancisë së drejtorit, të trajnerit, të klubit, patjetër ata do të mbajnë vëmendjen deri në fund, do të respektojnë kampionatin sepse Partizani që këtë javë ka një ndeshje shumë të rëndësishme e cila do të thonë nëse Partizani po themi nuk hyn me skuadrën e parë ose nuk bën atë që duhet bëjë pra detyrën të fitojë me një skuadër e cila është më dobës se Partizani po themi, pastaj ndërhyn direkt në luftën për mbijetesë të skuadrës sepse janë 3 skuadra që luftojnë. Nëse Partizani nuk luan maksimumin e vet, e ku diun se çfarë një skuadër tjetër që ka dalë nga objektivet nuk luan më maksimumin, pastaj ndryhyn në lojë. Kështu që unë do të doja që Partizani të luante deri në fund, edhe të respektonte kampionatin, po edhe po themi punën e lojtarëve dhe trajnerëve të tjerë me radhë. Suka e ndihmoi pak edhe Partizanin me golin që shënoi kundra Kuksit. Ke patur një shkëmbim mesazhesh me ish lojtarët e tjerë, ish partnerët e tu, kolegët e tu apo me presidentin Demi? Jo, nuk pata, do më thënë asë një dhe i kontaktit të pjetë ndeshës. Ne i kishim... Se i ka pas atë metodën që të pagode për zdo gollë, mos të ka si të pagese për gollë. Në fakt, ne e shpikme. Shë i patut këtë. Gjdo gollë që i jepë të lekë. Shiko, ne e kishim për detyrë, pse për detyrë? Sepse, është e shpreja që të e bëni diçka të mirë, maje. Ashtu ishim ne, po ishte një e nisme 15 minuta, 20 minuta shumë kesh neshen. Fillu me e mërë me veden, duke po që Kuksi në përgjësi i ka lejtarë, 4-5 lejtarë të mirë dhe i ka lartë që nuk mendojnë shumë për zonë për defensiv. Edhe i kapë me. Bami i gol me fatë. Mas anë ndryshoj... Kë golim kujtojë të të mesit, më që i shtri unë brojtë të aty e gjelivizi porë. Një mosh jemi edhe në mesit. 5 lëtar gjyë blu dhe vetëm sukën. Për shikojë ndeshën e Kuksit me Flamurtarin. Kalea. Gjithmonë bëjë lugaria, duke para të bëjë lugaria dhe Partizanit, po temi në kuadrë të skuadrës. Do thënë, aty e pashë, jo aty e pashë, nuk është se kam parë, aty e shohë që punaj që ka bërë
po themi stafi Partizanit, trajneri me stafin, po themi me lojtarë që kanë në dispozicion, në grup që kanë në dispozicion, është vërtet e niveli shumë të lartë. Sepse Partizani, për nga cilësia lojtarëve që ka, nuk është as vend parë, as vend dytë në këtë kampionat. Pa dashur të zhvlerësoj, po themi, lojtarët e Partizanit, por në momentin që i ka pasur 11, po themi, e parë, pa dëmtime të plot grupin e tij etj, mund të konkurronte për këto vendet lartë, po themi. Por po shikoja Kuksin. Po e kishin fjalë për Flamurtarin, se është prej Partizanit. Po the për Flamurtarin, Partizanin. Tani kalojm sepse pash Kuksin. Qartë. Kuksi ka lojtar vërtet niveli shumë të lartë brenda. Po thonë ato që bëri Kuksi në 20-25 minuta të parë, në 30 minuta të parë ishin vërtet një futboll niveli shumë të lartë me shumë cilësi brenda. Pra lojtar që hynin në një kundra një, lojtar triblues të shpejt, që krijoni shumë me kombinacione. Pra e nivelit shumë të mirë. Ajo ishte dhe për po themi dhe për demeritat Flamurtarit dhe për pavësitë Flamurtarit në organizimin ato 20-25 minuta të para, por nuk duhet të heqim asnjë merit dhe cilësisë që ka Kuksi brenda. Vërtet njërë që është një skuadër e cila nuk ka shumë ekuilibër, po themi, e cila mbrohet jo mirë në momentin e caktuar në taktikë individuale, por më pëlqeu ajo që për shembull kishte atë Korderin e kishin mbrojtës djathtë, një skuadër e cila është shumë orientuar për nësun, me shumë fantazi brenda, me shumë kreativitet. Dhe në qoftë se Kuksi përmirësohet, po themi, me një dy lojtar, sepse është Dëshameti që është jashtë, në qoftë me një dy lojtar është një skuadër shumë e fortë për vitin tjetër. Pra duke parë atë të sjell dikë të ta shikoj skuadrën Kuksin dhe të ti thuash që një skuadër tjetër është 12 pikë para kësaj, nuk do e besonte. Dhe nga ana tjetër, Flamurtari, i cili deri në momentin e caktuar të kampionatit, ishte skuadra me përbërjen më të mirë, po them, derisa i larguan lojtarët. Sepse ju i larguan shumë lojtarë. Ka pasur shumë probleme. Megjithatë, edhe me lojtarët e larguar, po themi, edhe me problematikat që ka pasur, e dinë ata vetë brenda sepse unë nuk është se kam shumë informacion, mbas minutës së 30, sepse deri në atë minutë mendova që, do them, skuadrën më të paorganizuar në Superligë nuk kam mendova deri në atë moment. Mbas asaj minute tregoi që ka vetë cilësim brenda, ka dhe qarkullimin e topit, ditë mbrojtje. Çfarë është shenja? Çfarë është shenja Sukaj? Aty e kanë. Kujt ja tregojnë atë shenjë? Këtu rivin çik. Fotograf. Stop. Dhe ajo që i bën, ajo gjithsin e vesh ajo. Ajo që i bën der, ajo që i bën der është një skuadër e cila nuk është në këto kompromisa të përfundura. Kjo redi që sa u pam, është thelbi gjës, se mbas ati 30 minutit që thurur, erdi goli dhe mbas i golit erdi të gjesti. Mos vakta duan të regojnë që ne bëjmë kur dumë që atë dumë, në rrasë e ju e një korekt? Dhe gjë, se i ke shumë qefë mua bëdhe dhe parave. Ta lëmë atë, dhe gjë. Zotri, Doli, mu s'ka pa një skuadrë që të shkoj gjithë atë bëjkë shumë. Ke parti? Këtë jo tani, e bëjnë dhe kalamajt e vejnë. Dhe gjë. Mi pra, ti nga një skuadrë kaotike shkoj e kënjëra që bëri goli dhe shkoj e lekë. Dhe që ata e ka goli mrena, kur dumë. Nuk e di tani se si është punë. Është një skuadër e cila është jashtë kompromisave, është një skuadër që luan për vete. Qartë. Pra, nuk e di paguën apo s'paguën, se çfarë bëhet me ato. Atje ato mund të thotë Sukaj, por ama një skuadër që është jashtë kompromisave, që luan për vete, i bën derë dhe zbukuron kampionatin. Sukaj, na shpjegoj çik më shumë. Sukaj ka qenë pjesa që apo si ke bërë? Shiko, le Sukaj është profesionist. Shiko, ideja murtar. Shiko se Sukaj, jo, na shpjegosh. Po le të flas Sukaj jo. Para çfarë muajsh, po kur sishe ti kur bëni gola, bëni kështu. Tash kur bëjnë gola kanë dy javë bëjnë kështu. Atëherë kur bënin kështu ikishin marr lekët. Mbajmë tash se ka marr lekët. Mbajmë dy gishtë jam demokrat. Po me dy gishtë smer lek. S'ka gjë. Po opozit. Me dy gishtë nuk me lekë Vlora. Hajde hajde tash bëj Sukaj, me të vërtetë jo dhe gjendja që ka presidenti që ka element aty dhe është skuadër cilësore. Presidenti na ka thënë që këtë javë do t'ju shoh me xhepa plot. Që i bie që ju keni fituar pa lekë tash do t'ju shoh edhe kur jeni me lek. Na ka premtuar këtë javë që do i mbuloj. Besojmë. Po ka dalë kjo moda që fitohet pa lek, ose kjo ka gjithë ne dhe ke lekë. Imagjino, Manush, mos fitoj këtë javë luftëtarit me xhepa plot aty pastaj. Me burrë që suaj tani ka ardhur, si takon marr gjë. Aty ke problem. Aty ke një grup, ke një grup shumë herë që lupur fanellën. Manush, tregohet një anekdotë e vjetër. Se kjo historia e rrogave të vonuara shumë e vjetër, shumë e lashtë ne, por futbollistët e mbanin domethënë sekret sepse ishte një ditë që vinte leku. Tregon një histori domethënë të lashtë që
I thonë presidentit, president, ne ke vënur shumë, ses na jep lekët. Presidenti tha, po jo, dhashta ju i prishni. I prishni? I prishni. Bukri mirë pas këtë. Bukri, qarë shef si problematike në futbolin në Shqipëri, dhe me thënë në futbolin kategorinë superiore shqiptare? Me ajtë sa njevë dhe ajtë sa ndjekë. Dhuna. Qa mund të përmirsoj me frymë oksidentale? Dhuna, edhe këtë javë kemi pasur. Dhuna është diçka e papranueshme, sepse ne në Kosovë akoma nuk kemi raste të rënda, do të thotë në këtë drejtim, por çka kam parë në javët e kaluara është e papranueshme, sidomos për një shtet që merr pjesë në gara evropiane. Dhe ty të vjen llokum dhuna se ndjek procesin dhe ne të japim një për një me FIFA. Saktë, ajo është pesh edhe një problem tjetër, po mbien sy shikueshmëria e ult. Në për stadiume. Edhe në Kosovë kemi të njëjtin problem. Po ndoshta ndonjë derbi shumë i madh, ndonjë lojë shumë interesante. Për ndryshe është problem shumë i madh, sepse futbolli luhet për shikues. Patjetër. Rriti pak a shumë një ide në lidhje me situatën e flamurtarit në rritje, me tre fitore që ka patur në edhe. Po një koment tjetër desha në lidhje me Teutën, është në zbritje, me katër humbje. Në fakt... Shkëmbi vetë ka thënë që nga ka humbur ajo dëshira për të fituar, për të luftuar, nuk e kemi më. Fakt është e çuditshme. Një skuadër, po themi, ose një staf që punon mirë, një klub që punon mirë, që do të thotë që është i qartë për atë se çfarë do të bëjë në përgjithësi e vjen do të thonë vjen në rritje punës, sidomos për një skuadër që është krijuar në verë. Pra sepse në përgjithësi Teuta është shumica e skuadrës është kanë ardhur në gjatë verës. Dhe këto situacione që ka pasur tani nga fundi Teuta mund të tolerohesh, po themi, në shtator, në tetor, etj. Por kur fillon skuadra konsolidohet, kur është një staf ekspert i mirë, i cili e ka në dorë situatën, ka një filozofi loje të përcaktuar mirë, është një klub që suporton brapa, por pra kur janë situata të ndoshta, në përgjithësi vjen duke konsoliduar gjëja. Është e çuditshme, domethënë, sepse aty faktorët janë të gjithë brenda, pra njerëzit janë, po themi, dhe është e çuditshme se si situata ka ardhur duke u degraduar, po themi, sepse un fakt detektoja këtë uta një farë jo stabiliteti në lojë, për shembull, një skuadër që është në dhjetor në janar, është një skuadër e gjatë, Teuta në momentin e caktuar, do të thonë mbase është fizionomia e lojtarëve që ka brenda karakteristikat që ata kanë. Ishte një skuadër shumë e goditshme në momentin e caktuar, që zgjatej 75-80 metra, pra një skuadër shumë e gjatë, e cila i lejonte kundërshtarëve që shohin Nikolaj, vërtet bënte një futboll atraktiv, një futboll me kreativitet brenda, edhe si pasojë kondicione të mirë disa lojtarëve që janë të rëndësishme të brenda në atë moment. Por kjo pasaj, në moment që ra pak ajo momenti pozitiv i atyre lojtarëve, dolën vetëm anët negative të skuadrës. Akoma asgjë nuk ka mbaruar, në skuadra prapër brenda objektiva, unë mendoj që ata kanë gabuar në janar, sepse kanë bërë një investim të tepërt për atë se çfarë Teuta mund të përmirësonte në janar. Pra, me skuadrën që bën në verë, ishin në rregull, domethënë, skuadra po shkonte drejt vendit të tretë, duke u stabilizuar, po themi, dhe duke shkuar drejt objektivave. Bën një investim i cili ishte i parakoshëm për këtë vit. Ai ishte një investim që duhej bërë në verë në vitin tjetër. Qartë, okay. Sepse lojtarët që blen e parë një nuk e rritën cilësi skuadrën. E dyta, do të thonë, ishin të pakapshëm Partizani me Kuksin, nga cilësia dhe nga pikët që kishin në avantazh. Kemo Violën? Po, patjetër. Shpit. Kjo jap ka qenë mirë për arbitrat, nuk kanë pasur gabime. Kemi pasur vetëm disa raste që do t'i marrim me radhë. Edhe dy fjalë për atë dhunën e ndaj arbitrit të Kallajs, ajo është ajo ka qenë më e prekshme këtë javë sepse është ndërprerë ndeshja. Po, pra. Nuk është mbyllur. Dhe nuk mendoj që ka pasur asnjë faj arbitrit ajo ndeshje sepse kam parë vetë ndeshjen. E jepte televizori dhe ka qenë korrekte. Tani nëse tifozët nuk e pranojnë dot kartonin e kuq apo humbjen, kjo është tjetër histori pas. Po të edhe shishe me gurë dhe pllaka betoni në kurris apo në kokë të asistentit, apo nuk ka mundësi të duhet të qetësohen tifozët, sepse është e papranueshme. Mund të vdesej, sepse kanë ngrënë disa, domethënë kanë goditur disa herë. Okej. Okay. S'kemi shumë raste kësaj jave, kemi më pak, si duket janë qartësuar çik më betet. Po kjo javë ka qenë mirë, ka qenë mirë për arbitrin. Kuksi flamurtari, filloj. Po kjo është një ndryrje që është për karton të kuq apo jo? Jo, është për karton të verdh. Duket kash, po prek topin, ha, kash prek. Mbar si jashtë për teqja, po nuk i ka të fortë. Po prek topin, nuk është. Kam dhënë lagjësh. Është pak më lart se sa kartoni verdh, po që nuk është kartoni kuq.
I ka dhënë karton të verdhë, domthonë. Okej. Kemi luftëtarin Laçi. Te luftëtari Laçi ka pasur, kemi këtë rastin që kjo është shumë e vështirë për ta thënë pa teknologjinë goal line, sepse është topi ka kaluar apo jo vim fatale. Këtu siç e shikojmë, por me sa shikoj, e kam parë disa herë në fakt, duket sikur nuk e sigur e prek pak vim, por prap nuk mund të flasim me siguri, sepse edhe 1 milimetër sikur ta ketë prekur vim, nuk është gol, kështu që pa goal line ke drejt. Pa goal line këtu kot që të Po, vazhdo. Po, bjeti, kemi dhe këtë rastin, ky është rasti pastaj që mendoj që këtu ka gabuar asistenti, sepse nuk mendoj që është në pozicion e shloje, duhet lojtari me ngjyrë që vjen, ai që është në krahun e djathtë të ekranit, mbas zgjuajtjes së numrit 7 është në pozicion të rregullt dhe duhej lejuar goli. Çfarë aksionesh bë ke Gjirokastra, më ke qeftë të shofësh aksionet. Po, prekë portieri nuk e influencon? Jo. E prek portieri dhe i shkon topi aty. Në momentin e goditjes së topit shikohet lojtari, është apo s'është në pozicion e shloje? Nuk ndikon fare. Kemi një pretendim të Teutës? Po, kemi një pretendim të Teutës që mendoj që ka të drejtë për pretendimin që ka, sepse ky është një faul, por nga këtu pastaj fillon edhe është aksioni. Këtu ka dy raste njëra mbas tjetrës, sepse është edhe kjo ndryrje që kjo mund të jetë edhe kartoni kuq, por nga ai rast lejohet avantazhi dhe pastaj bëhet gol. Ndaj është ngritur edhe pretendimi që nuk bëhet fjalë për të rast, bëhet për të parë. Për të parë. Faulli i parë është në favor të Teutës, pastaj vjen faulli i dytë që është brenda të njëjtit aksion dhe mbas këtu është faulli i parë faktikisht. Ky është faul. Është faul normal, nuk është për karton apo, por është i faul normal. Që nuk është dhënë. Këtu pastaj vazhdojmë, nuk është dhënë faul kurse këtu lejohet avantazhi. Këtu mbas te kjo ndryrje tjetër, po kjo është ndryrje që mund të jetë kartoni kuq. Dhe nga aty vjen goli. Ajo gjithë e solli pastaj. Në futboll ndaj edhe arbitrat duhet të jenë, sepse nga një faull që duket sikur është i lehtë për të dhënë apo mos dhënë mund të shkaktohet goli, apo mund të bëhet një penallti apo. Kështu që se kemi edhe rastin e Xhevairit se diskutuam edhe para që e pranoi edhe vetë javën që kaloi që nga një ndryrje që bëri që ishte për karton të kuq, sepse është edhe fair play edhe jashtë Xhevairi e pranoi. Por nga ajo, nga i kartoni kuq që su mor, Xhevairi u bë protagonist absolut ajo ndeshje. Se bëri gol, fitoi me Tiranën. Po. Kështu që Mimi po merr të karton të kuq atje. Nëse ajo është edhe përgjithësi lojtar që nuk janë tipit dhunshëm, edhe arbitrat e kanë si më ma e kontrollojnë më tepër. Kjo ka qenë një arsye për ty që s'të kanë xhirja, sepse ta shpjegova që ishte topi duke u sjellë dhe kam pshtesë mendoj se kanë përshtyrë. Është kjo. Duhet të jetë kështu. Ndryrja për karton të kuq, nuk e shoh sjelljen ose ke pas gjithë vitin. U them si ka e vogël do. Iri ka bojat në atë moment që Iri ka bojë. Shiko. Ja, kuptoj. Do të them se ja ashtu kuq me si të kjo. Por kur qendrova shumë ke topi ta. Po dakor pra. Topi po bën në spirale, po qendrova ke topi. Në një ndeshje futbolli arbitri është njeri. Nuk është robot. Dhe duke qenë që Xhevairi ka një sjellje superpozit gjithë karrierën, edhe unë kur jam fushë toleroj. Është gabim, po patjetër. Po ndryra që është shumë e fortë, mund të shkaktojë dëm të madh ditë tjetër. Dakor, po dakor, e kuptoj që ti je shpreh mishi. Kupton çfarë dua të them? Vogël si ke gjë që Muzaga nuk merr kur karton nga ne, sepse është shumë pozitive. Po sot po vjen, si keni kaq të ndezur. Ndryshe. Jo. Kush është homologu i Eminit Kosovë? Përparim Hasani. Përparim Hasani. Jo. Ka qenë. Përparimi është, jo se është homologu im, se a i është homologu i Arecit. A, po, nëse më morim po kështu. A, ja ndodhe, ja kula kvoka kjo. E qiti kohë. Ka drejt. Publicitet, pjesë e tretë futbol, pa pun, të regoj që këtu që do të bëhesh ti. Që do të bëhesh direkt si Arec. Manu.